Tremars, një 1999, Laç. Pata një thirrje nga kampi. Për një fëmijë 3-4 muajsh, që ishte i smurë rëndë nga pneumonia. Dhe që policia serbo-maqedonase nuk i lejonte njerëz që ta afroheshin në kampin e pashtutës, të telefonoi ministrin e shëndetësisë. Muarrem në Gjipi, një shqiptar nga manastiri. Dhe për të mirën tonë, a i u përgjegj thirrjes, telefonatës sime. Erdi me makinën e tij dhe u ndal në tendën e kryqit kuq. Unë ndërkohë kisha ka përdyrë telat me gjemba dhe shkova të marrë fëmijën nga gjoksi i nanës. Duhej vepruar me shpejtësi, sa për të pasur kontakt e pyeta, kush jeni dhe për nga vini? Jam kastrat nga Rolloviqi i Prishtinës, më tha, dhe s'pati kohën tepër, dhe unë me fëmijën në gjoks u vërsula drejt tendës e kryqit kuq. Ja ofrova fëmijën ministrit, a i e kapi, e shtëngoj një herë në gjoks dhe kuptoj gjendjen e rënduar. Hypin makinë bashkë me shoferin e ti dhe u nisë për në spital shtetëror. Dhe mjekët bën atë që mundën, aqë sa mundën. Në orat 13:10, përmes numrit kontaktit, më morën nga spitali dhe më lajmëruan që fëmija kishte vdekur. Shpejt shkova në spital. Në patologji takova një shqiptar që mu ofrua me një pako ku e kishë mbështjellë fëmijën dhe më ofroi mbështjellë me një qepin të bardh ashtu si që kishte edhe shpirtin. E mora fëmijën nga dalë dhe nuk dinja ç'të bëj. Gjë e parë që më ranë në mendje ishte të njoftoj bashkësinë islame, të paktën për të kryer një ceremoni varrimi. Dhe ula në makinë, e ndeza një cigare dhe tymi duke u djegur më digje i koka. Mirë po, për çudi, telefoni më ra dhe më thanë, i nderuar Daim, kemi sjell vendim që djalin nga Kosova të varrosim në dervenin tënë në tokën Dardane. Andaj, shko në saraj të gjamia me 2 minare dhe tako mjozinin Veseli. Dhe në ndërko, kishin lejmruar edhe nënën e djalit për të ardhur atje. Dhe pasi shkova, takova mjozinin,
Ai më tha se përgatitjen për varrim do ta bëjmë në shtëpinë time. Dhe kishë njoftuar edhe shumë xhamat për rreth Dërbenit dhe shqiptarë tjerë që kishin qelluar aty. Në ndërkohë, kishin ardhur fëmijët me buqeta nga shkolla Liria dhe kishin sjell edhe nënën. I siguruan një dhomë ku ta qante djalin e saj dhe u dëgjua një kuj gjama rëmuj. Laurent o pirin nënës, o Laurent. Dhe pas një pauze me zinë veseli më tha, kemi një surprizë da im. Para dy vitesh kemi një prind tu që ka varrosur djalin e vetë dhe ai insiston që ta varrosim në të njëjtin varë me djalin e ti. Sollëm të neshirin, përgatitëm kufomën, pasi kryem ceremonit petare, e mbuluëm me flamur kombëtar, dhe në funeral mbi 400 persona pjesëmarrës, u nisëm drejt varrezave. Duhet të ta lëshoj unë në varë të prehet i qetë. Mirë po, jo aprova babai të djalit që pranoi ta pus në një varë me djalin e vetë. Dhe duke e lëshuar në varë, Laurendi, a i u dretua me fjallë, o birë im, ti që vdi që pa lojra fëmish, ti që nuk pate gëzim, ti që nuk pate asë një shok të kalosh kënaqësi, ja ta kam i sjell një shok nga toka Dardane. Shetisni, luani dhe kënaquni kopshteve të xhenetit që jeta jon të ketë një kuptim. Dhe pastaj ngriti kryet lart dhe drejtua xhamatit. Xhamati i nderuar, sa herë që të vijë ndonjë udhëtar nga Kosova, tregojeni se ky është varri i djalit nga Kosova. E ta dini që ishte një herë dhe në jetën tonë solli shumë pranverë, shumë pranverë, shumë pranverë, shumë pranverë. Falemderës, falendroja Hellukën e Dibran Pyllin dhe Daimi Selin për tregimin që më dhanë kënaqësinë të jem pjesë e kësaj ceremonie të qëndresës dhe dinjitetit të kombit shqiptar. Lavdi për jetë të rëndëve.